Prindërit e Marvi Mihalit, 22 vjeçari të vrarë me thikë në gusht të vitit 2017 në Tiranë, dëshmuan të hënon në gjykatën e kryeqytetit në procesin kundër 4 të akuzuarve për krimin. Të pikëlluar nga humbja e djalit, dëshmitarët Pavlo dhe Fatmira Mihali gjetën forcë të flasin për ngjarjen më të rëndë të jetës tyre. "Unë i kam humbur të gjitha," tha babai i Mihalit, ishte rekordmeni i atletikës Pavlo Mihali. "Kriminalët më vran djalin, investimin më të madh të jetës time." Dëshmitari tha se kishte investiguar mbi të pandehurit dhe kishte mësuar se ata ishin kontingjent kriminal, çka ilustroi dhe me disa postime të tyre në Facebook. Por gjykata ndërpreu dëshmitarin duke i kërkuar të fliste vetëm mbi dijenin për ngjarjen. Ditën e krimit, dy bashkëshortut kishin qenë në Sarandë, por dëshmitari Mihali theksoi se kishte folur me dëshmitarët dhe parë videon e vrasjes, aktualisht administruar si provë nga prokuroria. "E kam parë me qindra dhe mijëra herë videon e vrasjes së djalit. Marvi në ngjarje vetëm ka ndarë Arment Haxhiun dhe Devi Bitrajn. Eugeni vjen nga disa metra larg me vrull, e godet dhe e hedh në tokë dhe më pas ja bën gati djalit të xhaxhajt të tij Devi Bitraj. E kanë qelluar me thikë e më pas me shelma. Dënimi duhet të jetë maksimal," kërkoi i tensionuar Pavlo Mihali. Jo më pak e tronditur, nga tavolina e dëshmitarit, nëna e të ndjerit Mihali tha se këto kanë qenë muaj të merri për të. "Ata ishin përgatitur për të vrarë," tha dëshmitarja Fatmira Mihali duke ju referuar të pandehurve. "Do vrisnin këdo që do u dilte para. Kam besim tek drejtësia," vijoi ajo, "dhe sa të kem jetë do luftoj, pastaj po të jetë nevoja do kaloj në vetgjyqësi. Askush nuk mund të dali pa lagur nga kjo histori." Në lidhje me vrasjen e 22 vjeçarit Mihali, në gjykatën e Tiranës po gjykohen të pandehurit Eugen e Devi Bitraj dhe Credence e Marcelala. Sipas prokurorisë, vrasja ndodhi pas një konflikti të pandehurve me një shok të Marvi Mihalit për një karikues telefonit celular.